Përshëndetje Olona, përshëndetje Fatma, përshëndetje shikues të thumë dhe të radio televizionit Ora nga Ronaldo Sharka. Të herë kemi një tjetër personazh shumë i njohur i cili do të bjerë në Graz kanton. Është pikërisht stilisti i njohur Niko Komani, me të cilin kemi folur dhe kemi rënë dakord për një intervistë. Se çfarë do ndodhi, do shihni në minutat në vazhdim. Fillimisht marrim Niko Komanin në telefon, nëse është duke ardhur atëherë. Niko Komani. Presim pak sa të hapi. Alo. Niko, përshëndetje, si je? Ronaldo jam, gazetari i Thumbit, që kemi lënë një intervistë. Pa përre, si e kalon? Mirë, si je ti? Je duke ardhë? Mak 5-6 minuta jam aty. 5-6 minuta, okej. Okay. Kur ti jesh tek okej, pa problem. Kur ti jesh tek qendra, më bëj një telefon që të zbresë të të marrë. Okej, okay, thank you. Ciao. Ciao, ciao. Po merë Niko. Niko? Jam këtu poshtë. Ishtë kreti Niko. Qa bëhet, si ke qenë? A bëhet njërë si. Qëpo tjeta? Mirë. Mirë, nëse sa edhe në gjyrimit në akon mikrofon, në operatori është gati, shu që bashkë në gjyrimit. Nëse në gjitim i darë, se shkën të këzbyrat e thumë? Dy minuta se shumë pak të makina, shtyp të reshe se janë gosë të lartë, është Aurona me patë. Janë gosë të lartë, dy minuta. Erda. Ronaldo! Nuk avali, nuk avali. Më të gjon? A ka njëri brenda? Po, kam gjecur. Ha? Po. Niko! Ronaldo! Më t'gjon, ke ngecë, më thamë këto poshtë për bërtet njërë ashensor. Po hapra më lale! A je mirë më flakë? Së të gjoj! A je mirë? Jam mirë, po hapa ashensorin më lale. Një sekundë, ka stresi, hape. Një sekundë, hape. Një sekundë, t'as me teknikët me këtët ashensorit. Po qa teknikë është më flakë tani? Nuk është fajn jonë që ashensorit zyrave këtu me zdi punon. Të marë teknikën, telefon. Një sekundë. Një sekundë, se po i marrë. Alo, ju marrim nga ku janë zyrat e thumbit, a jeni ju teknikët e ashensorit. Na ka ngjesur i ftuari në ashensor, të lutem, a mund të vi dikush ta hapi? Ty sa më shpejt, o plako, ty sa më shpejt! Të lutem, nxishtoni... Shpejt, pra se po pres 10 minuta këtu mrena! Si më rëzbur të hapet ashensori për 24 orë, seriozisht e keni ju? Qan? Qan? Si s'hapet more prisë e 4 ore, më cilni urgent teknikët e ashensori se ka ngecër i fëtuari. Hani shqipa për jo? E mbyllëm. O Niko, një sekundë. Si? Duro 2 minuta. Ate ka marrë. Duro sa ti kitë pyës poshtë, ato dikut pyës dikës, se kam i denika, ika. Hello, përshëndetje. Jam këtu tek ashensori i thumë dhe normalisht po shkoj të takoj goca të flasim për projektet e mia më të fundit, për Luanën, për Encën dhe për projektet personale
dini juve. Dhe normalisht për sugjerimet, dimër, vjesht, pranverë, verë 2020. Dhe gjithçka tjetër nuk e di se ju dini si janë ato, gjithmonë më ngacmojnë. Por ka një problem, unë kam ngecur tek ashensori, sepse e kuptoni vetë që jam pak terë si individ, ose normalisht është hera parë që takoj këtë gazetarin edhe kam këtë terë, zisë si, po e marrë me sportivitet, edhe pse kam, jam klaustrofobik, do më thonë, nuk ka pak panik, po anyway, nuk besoj se një qendër tregtare si kjo, unë ngecur në ashensor, duke qenë se janë gjithë aktive. Edhe pse, nuk e di, zisë si, I'm gonna keep you, you know, the uniform I provide. Niko! Renato! Niko! Ha! Ha! Niko! Niko! Vjetor! Të faze njerë hape! Nuk e ti gje e mënyrën si të hapësh! Po që faj ka mu më dhe një gazetar jam? Atë të ndoj një këngë Tiron, se me që e Tiron. Niko! Se jam qunë Tiron e o, për shpi e shoqni. O Ronaldo! Po Niko, po një... Po të lutem hape drejsh të marit, tani të mbarojmë të gjendë e tiki se kam 100 pun tjera, hape, hape, qendër tregtare do me thënë, vari k***i. Një sekund tashi, se sot është e premte dhe të djelëm, ne jemi live 90 minuta show dhe mua më digjet komplet për okay, nga se bëjmë intervjit. E digjet... Vale! Hape! Më fol pak për koleksionet e sezonit të ri, vjesht dimër 2020. O Ronaldo! Ose qa veshe më t'i bëja e Aulonës dhe Fatmos për puntatat e ri të thumë boni, si me ndonë? Ose kush ka këngëtarët e mirë më të reja shqiptare, ose kush ka këngëtarët shqiptare vishet më bukur, si me ndonë? Hapdera në plak, gjithi qka, e, merë Fatma, merë Aulonës, shiko, po të mbaj me mua bet, po të mbaj me mua bet, po të mbaj me mua bet që më të sinohet. Nuk duha të bet, duha të hapësht derën drejsh të amari. Niko, të u hapë më duhet, Niko. Niko, se undes, më plak. A je mirë më zemra? A jem njërë... Ishtë kamera përshë!